Biblioteka ndërkomunale në prezent në kuadrët e ditës së poezisë së mbar botën që festohet si ditë ndërkombëtare sot në mënyrë simbolike ka shënuar këtë ditë si ditë të rëndësishme që lidhet drejt për drejt me krijimtarinë e tyre letrare, shpirtërore dhe vitale. Kanë kaluar shekuj dhe vargjet më të bukura të poezive i lexojmë edhe sot. Emrat më të dashur të poetëve universal i shikojmë edhe sot në libra, në ekrane, në internet dhe në jetën reale, të skalitur me madhështi në përmendurët e shumë të çdo kombi që kanë ngritur. Lidhur me këtë, Sadete Sadika, drejtoreshe e bibliotekës ndërkomunale, ka theksuar. Si dhe çdo vit tjetër, dhe këtë vit biblioteka shënon në mënyrë simbolike ditën ndërkombëtare të poezisë, ditë botërore që njihet në të gjitha vendet. Do thotë ne sot i kemi ftuar nxënësit e shkollave fillore, klasa 9, që së bashku me 5-6 shkrimtarë të ndryshëm që janë aty në sallë, të krijojnë poezi aty për aty. Do thotë të tentojnë edhe ata që të mirren me shkrimet e para tyre. Do thotë do t'i vlerësojnë këto punime shkrimtarët dhe më të mirë do të shpërblehen, po ashtu punimet më të mira edhe do të botohen në përmbledhjet e bibliotekës. Qëllimi ynë është që të nxiten të rinjet që të fillojnë edhe ata të mirren me krijime të ndryshme, me poezi të ndryshme, dhe pse jo të dalin edhe shkrimtarën të ardhmen. Në momentin do thotë në këtë grup janë të shkollës Prizrenit këto. Mirë po, të gjitha shkollat e kanë të hapur derën e bibliotekës dhe ata mund t'i sjellin nxënësit gjithsesi, biblioteka është e të gjithëve dhe me të gjitha organizimet janë të përfshirë të gjithë nxënësit e ndryshëm. A në këtë grup janë nxënësit e klasëve të 9 të shkollës Mati Logoreci. Sa nxënësit e shkollave të vogla shtun për poezi? Janë, ka raste individuale, mirë po qëllimi ynë është që ato raste individuale të shtohen edhe shumë më tepër. Do thotë pse jo edhe në mënyrë grupore të mësojmë si krijohet një poezi. Edhe nëse gabojnë ata janë nxënës dhe ju falet, do thotë e kanë mundësinë që nesër të punojnë diçka më të mirë dhe dalin as shkrimtarën të ardhmen. Edhe Arben Rashka i tha se ky organizim është stimulim për të rinjt për të shkruar poezinë. Poezia është një pasion që shumë shkrimtarë dhe poetë e kanë në jetën e tyre, përveç profesionit që e kanë, domethënë nuk është profesion. Organizimi nga biblioteka dhe manifestimi që e mban biblioteka për i përvjetshëm është një stimulim ku nxënësit e ri, gjeneratat e reja të merren me poezi dhe të kultivojnë këtë poezi. Ne do të merremi me vlerësimin e poezive që i shkruajnë ata të qasti, domethënë aty. Pak sa të imponuar me duken, po ata dhe të shihen dhe më thënë edhe aftësit krijuese të nxënësve të ri, dhe për tyre dhe të dalojmë ata që kanë aftësi më të mira dhe kanë afinitete për më qenë poet në të ardhmen. Mirë që po e festojmë ditën ndërkombëtare të poezi, sepse ja vlen, poezia e ka përcjell njerëzimin gjatë gjithë ekzistencës e saj prej kur e zbulu shkrimjet të herë me sotë. Kjo kishtë me qenë, organizimi duhet me qenë nivele matë më dhaja, po biblioteka ka pas mundësi këtë loj aktiviteti me zhvillu, do të së në tardhme në do të organizohen manifestime pak më të mdhaja në ditën e poezis për të ndërru pikrisht poezin. Poetët janë farë mbledhësit dhe farë mbjellësit e një ndjenje të fuqishme sa vetë dëshira për jetën, por edhe të një gjuhë që i ka përcen nivele të standardeve gjusore, pasi që vetë janë letrarët ata që i paraprinë atyre. Cili do nga këto poezi të bukura që ka thënë ose ka shkruar do të mbetet në krijimtarinë e një kombi si një trashëgimi e pasur dhe shumë e larmishme kulturore është thënë sot në mes tjerësh.